Theri Zajt nga dita e sotme i është shtuar edhe një bank, Zirat Bank, e cila është dega e katërt në Kosovë dhe do të jetë e gatshme që të ofrojë shërbime për klientët e ndryshëm dhe kompanitë biznesore. Sakip Ahmeti, përgjegjës i degës së Zirat Bank, thotë se do të ketë përgjegjësi për secilin shërbim që do të ofrohet për qytetarët e Theri Zajt, ndërsa ka edhe risi të tjera me ardhjën e këtij institucioni financiar. Zirat Bank është bank shtetërore turke që operon me kapital dhe aksionor shtetin turk. Banka Zirat është përveç në shtetin e Turqisë, është edhe në shumë vende tjera të Evropës, gjithashtu edhe në vende në ish-vendet të Bashkimit Sovjetik dhe më gjerë. Aktualisht pika që sot është hapur, pika shërbyse në Theri Zajt, është pika numër 102 e Zirat Banki jashtë shtetit turk. Ndërkohë që sa i përket shërbimeve dhe produkteve bankare, Zirat Bank ofron shërbime dhe produkte të gjitha shërbimet dhe produktet bankare që ekzistojnë në sistem për klientët, kryesisht për klientët e bizneseve me fokus të veçantë te klientët e korporatave që veçnjihen në sektorin ose në zhargonin bankar. Pak a shumë shërbimi i njëjtë që kryhet, por vetëm se Banka Zirat do të jetë shumë afër klientëve që kanë bashkëpunim me shtetin turk dhe me shtetet tjera ku Zirat Bank operon, që do të jetë një shtytje në përshpejtimin e kryerjes dhe ndërmjetësimin në shërbimet bankare që kryen klientët e Kosovës me vendet respektive ku Zirat Bank operon. Përveç Kosovës, Zirat Finance Group ka deg në Mbretërinë e Bashkuar, Bullgari, Greqi, Irak, Bahrein dhe në Arabinë Saudite, kurse banka ndimëse në Gjermani, Maltëzi, Bosnjë, Hercegovinë, Rusi, Gjeorgji, Azerbejxan, Kazakistan, Uzbekistan dhe Turkmenistan. Prezenca e saj me deg dhe filiala të huaja në 102 pika në gjithë Kosovën është si një ofrues global i shërbimeve financiare, gjithashtu kontribon në marrëdhëniet ekonomike dhe tregtare midis Turqisë dhe vendeve të tjera ku operon.